Mirëmbrëmje, mirë se erdhët në emisionin e radhës, emision folklorik, emision autokton, gjindemi në një odë një zotërie, azem godancit në godancit tepër, me shokë dhe me mish këtu, një falinderim, e në ka shkon për basin azem, falinderit që sonte na ke pranuar në odë këtu. Në ndjesë jush. Edhe besoj se do të kalujem sastet konshme, do të dëgjojmë disa kongë, jo të reja, po kongë dvjetra, kongë të cilat në siguri edhe ju do t'i pëlqeni. Si zakonisht, po i përshëndesim dhe këngëtor këtu, që i kemi, është Vaci Azem Azem Godonci, Sulejman Shashivori, Gani Shashivori, Muharrem Kadria, Brahim Godonci, edhe Nuhi Godonci. Oh. Edhe musafir që janë për rreth neve këtu, i falenderoj shumë, në emër të Vaci Azem, musafir dhe miq janë në Baci Bislim, se këta thanë, Mirza Bislim, thash më të Baci Bislim, u gëzosh. Një dërë violinat ma të vjetra gati, violinisti i parë këtu, Enver Çatani, edhe kushke, Milaim, Reçoku, edhe Gjezahir Ademi. Këta jo në ofër neve, pra, mizë dhe shokë të Baci Azem dhe tonë, që kanë orë, pra, në nëndërru edhe neve, këtu gjatë gjirimit, Një falënderime ka shkon për ekipin e cili është duke zgjerue. Falënderim shumë, na po bëjmë laf pak. Baci Azem, po e japëm fjallin, Baci Azem pak, jo pak, po na tregon pak për folklorin, për punën tone. Ne dim që kësë janë edhe ushtarë, Zoti shpërblef me të mira. Amen, Respekt shumë për ty dhe për gjithë ata që janë mësy në atë rrugë. Edhe ty po të pyesëm pak për folklorin na spjegonë. Ne për folklorin e këna posë gjithë në gjak, kjo una jun, treva jun kësat e kjo rëthin, me komunë shtin, me se me godon se, po këngëtorët gjithë ka ndodhë për fshatit të unë. Mas pari e kemi posë Bobën e Qiti Bislimit, Ilaz Shamili, o konë këngëtori vjetër. Tani ma vënë Bislimi ja ka nisën vjerinës me neve bashkë. Kemi pasë e këngëtarët e vjetër, Rashid Zymeri edhe Recep Ahmeti, të Godoncit. Unë me ta i mësua kur ja kom nisë në vitin 1975. Me kënumë. Ta një dikura, thasha thë bohën, bohëna më më thirën e kush mu vetë. Me kënumë, se me ta në shkësha po. Po. Tani dikura më dur zoni në me janisëm, janisëm. Edhe, se efte ja kom nisën e tërë me kënue, 75-ën, dhe këtëri në vitin ofër 80-ës që ty të shkate, një mësu dhe një vlojë jam i po në kënë këtë të rëzvjene dhe aje. Brahim Ademi. Brahim, në për shumë po. Tani më vonë që i metë, hodë i pakat i shuë që temë se kom përmen Brahim Buqinca i Godoncit, atë kujtuat kërë i mikon atë ingjizimin të atëherë shësh me atë kusherinin tonë Zvicër atje. Po, respekt shumë, përshëndesim. Brahim Hajdini, Brahim Godonci. Po, përshëndesim shumë. Tani këmi kënu një kohë me tonë, pojtë shumë. Tani dikura këmë kënu me miqë qitina edhe me doj dganijës edhe syrës, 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 ka posë doj. Po, ma para vinë. Halim Budakova. Po. Ky mizje ka posën Muharremi, kemi kënu një kohë gjatë me ta, e me t'i posë shpirti, edhe kemi kënu me ganijen e me... Na nuk dohemi kur në li venit dikun, se këta e në dhe grupën vete shkujnë, këta dy mas shumë ti bashkë po, kur t'jen kësi ndjezime, kemë që me konë tonë si trësë, si mas jemë kësoj onë e kënina, kësoj rëthine, edhe kemë qenë me mojtë këtë traditë. Shumë aktiv je, zotë Gjazemi, je aktiv edhe në për shumë Facebook, tashma shumë për i përcihun Facebookat, je aktiv në gjitha manifestimet. Po, sëtë mujë, sëtë mujë. Edhe zotë Rinazmi, Hajdori, Rinazmi Hajdori e zërtit. Jo dë, kështu më bërë në cujë ma shumë të sërë në për mes Facebookut, mërë një pjesën gjitha manifestimet që a bonë në qëtonë në knena.
Ma të zëtë na, ma të dorën pakin në pakin. Kur ka thonë, më shumë një mërzi. Më si orë mërzi. U këzafë, respekt shumë. Me të gjithë, me të gjithë bakë. Po, me folklorë tash për dorës ma, po shkojnë e hesa. Po, po shkojnë, po tash dorës ma, ka nërshu pak puna, dorës ma, tash dorës ma këty në herë, kërë më ishin, jenë ishmi shtunën e, dilën e, unë e këmë rinje me qëtë syllën e me, Po më po edhe në tonë, edhe në tonë. Shërë një marë, në tonë, edhe në tonë kemi kënu. Pa ju paguishin ditë për ditë a vetës. Ja, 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 qa e u kërinë kemë pazori herët. Sape dhe mi e kërë. Me bu me do në nusja mi e në tonën, tani në adonëshin të përshisë. Gëgja pak, ditë. Po, në nashin gëgja si vërë, në nashin në dorës ma. E tash valoje, tash pak ma lekë, shka. Dytëri u e dorës, më tash nuk ko. Sukur prapora që këna posë. Vjetë thirë, shkujmë aty, 3-4 kongë së një kënujmë, ta është muzikë qitër, po kanë qefë edhe. Pa, pa, po, po, nuk me harrujnë. Pa, po, ta mërmenja si ka fillu folklori më po, në zonë. Po, që ta është... vërtet, po, po, e vërtet, e vërtet. Po, kanë fillu... Ka zonë më në kompa, pa, po, pa, kam, po, qashtë, po, po, qashtë. E fali juve, Sponar. Nuk nërdet folklori, ju grupeve t'juve. Edhe neve, po edhe juve që... Qashtë, qashtë, po. Kështë e farë punë e odesni nuk përharën e mirë, nuk në kesë. Une shumë të falim derit, po thëmë nërcy këtyne vlasni loku të mesve, nipave, edhe në përmes televizionit, po thëmë se sahar të këmë thirë, më kemi prit me lës zemrës. Jo kështu me thonë, valla basa ga ne se dives, kur po kje sef me orë, që dit, hajde, shumë falinderit, respekt shumë. U të kom shesh mjesit dhe kërë një falinë bërë shumë. Po, edhe një përshëndetje në kase kje për një ajet vlosës për lopi. Falinderit. Osh një shahir, 75 vjetë, ka përshëndetje me lës zemrës. Shumë falinderit. Qa pu flosëm edhe pak, a ngujmë dy kongë? Ngujmë, shumë problem. Jesus da toi menu
O po vjen ora e dy, i kes jela shumë bono, o mo let e di. I bret jela shumë bono, o mo let e di. Na dëzum, dy kongin dëzum me Mresnica. Po, Mresnica, Gojde. Me Gojde, Mresnica, po e falinderojmë shumë Azukun. Që? Po, Bacin Sulejmon, respekt shumë, nera të rritë, falinderit është të knasi, që jera shumë bukur, po, që besa dhe naknum. Po, vallohën, po, ka banë. Falinderit shumë. Fjallën pjadhom me profesorit Ganiut, pak nga të regoj, pak ma si pyje një. Sigurisht se bazohet pak në nënën e folklorit edhe e një folklorin, pak forma pak për folklorin. Mas parëm për thëmë, mirë se keni orë nëd të mizës, nëd të azimit, edhe shpresojmë që kemi me kalu qaste të kanë shme edhe me juve, po edhe me shikuste televizionit të ujtë ndërru.
Edhe me që jemi mbledh pikrisht për me rujt vlerat e folklorit, cilat juini të e bo një punë të madhe, zotja është për bleft. Edhe këtune kamermanëve atje prapa që po i shohim në ekran, po pe bojmë punën e vetë me gjatë falënderit. Me folë për folklorin, duhet një kohë shumë e gjatë, sepse është një prej arteve thuja se matë për hapëra në gjithë botën, po si kur krejt botë edhe kombin ka zhvillu folklorin në atë formën në cilën është frimzue prej ngjarjeve të ndryshme, të bazu në fenomenet natyrore, pas taj edhe ngjarjet historike që ka pas luftnave për shembull, betejave të ndryshme, dhe është një nevoja që edhe aty ne po flasë shkurt pa hynë gjenezën e artit, është një nevoja që t'i kënohet edhe luftave, edhe herojve, edhe dëshmorëve, edhe martirëve, po në tjetër anë ka edhe atë anën e muzikës lirike, përveç kësaj në epike që ka ditë, po pëtë kanë herë më relaksu me iknu edhe dashnise, me iknu natyres, në format caktume, ku e ka përshku më një mënyrë briljante bukurinë e gjinisë të kundërt, që tash kanë herë po edhe nëhmi me tritë kupinim do kong pak me tekste jo fort. Ja të pëlqyshme. Pëlqyshme, mirë, po edhe na ka pak e kemi pas përdojrë ato. Po vesi jo qatë njërë. Ma vënd të t'i kryna, na do kong, po me gjati është kënu bukuris, po të këthemi të pjesa e muzikës e folklorit e epikës, që është kryesisht e zhvillume në trevat e Shqipnisë të Veriut, të përfshi edhe Kosovën, edhe Macedoninë, një pjesë caktume, edhe Malin e Zi, Dugagjini, kryesisht. Është zhvillu muzika epike ku kryesisht ju ka kënu e trimnis, ju ka kënu herojve, ju ka kënu luftave, edhe ka qenë me një formë një loj kronologjie për historinë, zhvillimin e ngjarjeve historike në trevat tona. Kryesisht po flas Shqipërisë të Veriut, sepse Shqipëria e Jugut, megjithëse jemi në kom, ka një loj muzike pak më ndryshe që kryesisht ju është kënu e punës, natyres, dashnis, po dhe loj muzikës për flasën në shkumbjen e anena, është ndryshe, do ma nuk është për cilën me këto vegla që na pjesave jore i për cilën, po me gjithat edhe është në konglomeratin e muzikës populore, folklorike, shqiptare, mban pjesë edhe muzika labe, polifonia, pastaj kong pogonishte që i kanë ata dhe, mirë po në këtë rast me që jemi mledhë për me promovue ose me mojë gjallë folklorin e trevave të Shqipërisë, Veriut edhe të Kosovës, kryesisht, va tham, një prej universiteteve që ka mojë gjallë historinë, që fatkesisht ka ngellë shumë gjanat pashkrumë në histori, rapsodi me atë kapacitetin e vetë që nuk është përmunon që mu, ka ditë me erujt edhe historinë, edhe traditën, besa edhe me i motivue herojt ta në lufta të ndryshme, besa në luftën e funit, kemi pas edhe shumë dëshmorë që kanë qenë këngëtarë të mirë. Njohun që krahas luftës në front, asë njerë se kanë harrua edhe kongën, kemi mujën edhe beqen që shpesh po i ndëgjojmë kongët e tyne, aj me plagën trupë edhe kënojnë. Në kanë dodhe dhe mu për shemë në shtabën e fshatit të në Rancë, Hazemjetim kemi kanë kërku me avknu një kongë. Po, e dhe qështu. Pa hezetim kemi shkue, ta është dikushtot që shukaron men me knue. Po se është një motivim, se nëse nëve që filloj me kajt, atëherë, ose në është ta po bjen me thonat vjarën që kanë thonë ty në herë që vaj burit konga. Êshtë konga, po, si kështu. Të falim diri shumë. Êshtë kurt, sërruve shumë bukur. Për folklorin ka gjatë dohet me folë, por na të falenderojmë shumë për këtë fjallë, respekt shumë, ju kësha lutë, tash të ingojmë një dy kongë. Hajde pa të jazem. Po mërë po pa tjetër. Falenderojmë shumë për mërë atë. Dinero
Oh, yeah.
Oh,
Eu falenderit shumë. Më ndjerë që ufri. Por të kongë deshtu të mrekulluash me kongë vjetra, edhe kongë arshikije, edhe zotë bukur, respekt shumë. Kjo lovë ju të pak ma vorë në ertë, qamë të vorë. O këndu në shtruaj. Edhe farë doktor Lukmoni, ko ka orë një katun. Vjen me vizitu katun, doktor mirë. Cene dhe këqyrë qa po honë, qa po pinë katunit. Dikush i ka zëllë të të na pim, kumë shte pim, shtoj, thotë të nësë fa s'ke nevoj për mua. Kur gjo? Se që në është po, vesh një, thotë pjallera manetën. Thotë brumë, rrunë mësatë, brumin mësani edhe te për mësani. Se mëni vetë me nërë vetër. Po më pështoj ka vlinja sa unë dëmë? Valaj, po pështoj ka vlinja sa unë dëmë? Valaj, po pështoj ka vlinja sa unë dëmë? Valaj, po pështoj ka vlinja sa unë dëmë? Ja nuk pështoj. E, po nesë. Shkon një mikiri musafir të dhonëri, pak paro me fjet, një djallë i ri e murë një boquk. Po, boquk. Po, po. Edhe i afruhet, kur birë shtrehen me ro, i afruhet plakut nga të dhe përim shumë buqukut. Këj musafiri, thot, qobobre, thot, a vazhdo shumë, thot, deri të mërgjume, thot, që ka punun muli. Ma të rëkosën, rëkërë, po me që kollën i muli, thot, as gotë shumë, thot, dhe ka sabo, kuku për muhe, që ka zhjetë. Qashtu, a kona jo, që e si kje, qakollat ka knosë. Po, po, shë, ma kje zhjumë. A, po, që shë, e shën kumë dë dëslorë, një orëni smuhët këza fortë, ljekësët. Edhe, këshoqë, nuk shkoj me po, kur një që u bo të slim me dhonë shpirë, të talë shko pak pa dekë, shko e të shonë. Edhe kërkon falje kërsho që i smutë, dhe të pëthotë, vëllat drejt me të thonë, se bëllëron ka ordhë më orë me të posë, s'ko me dhe kosha. Që me këno shmire, mi dhonë shtyne. Ta shkuj, thët i smutë, thët për të pa burra kur vëndësa. Qërë, qërë. Edhe u dobë, thash, për të pa burra. A ta shokë, po, kur okun smutë ka ordë, këtë si se shku me po me ku. Vazhra, zotin, po. Edhe një vend shkujnë me po do, një të po me. Po. Nja 6-7 vetë, burra krejtë, hirë me po, unë që sa tje i unë gjënë sa tjere, nisin, dëhë zëllarë, fëllëshin, tha, kur panalë, bam, bum, bam, bum, tha ishin këcit krejtë, i këqyrëshin, i ngëshin, dikur ta rrë, s'koja buën me vrënë, shësë të cunë. Se s'ko kur që? Cunë, ka dalë të tizën burra, o dha morë këftë, dalin ata, një djallë, thëtë, se lombo një zëtë të shpisë, thëtë, dhe për kërësh nështë, thëtë i paskan hozëllartë, thëtë, na kemi ju po, po na vje kesë, po, po hesëm, po hesëm, se, po, se ata, pasë, po, pe aty, ta ne filloj, thanë atë fshatë, kur vishin zinja, hozëllartë, qëre,
A në regull që me hapë derës. Po e lo njëtë atë formë për kalzonë si dzamise që tu, se që atje pashare zanë e zotit sanës, po kalzonë risi në diska. Jo. Ha? Risi s'ko. Që ato njëtë atë, edhe na jemë besimtarë të zotit. Po mërë. A po më bile folim ka ere, kom një kushere të të herë folim dite. E të bete, po të të folim. A në në nënë, pikë të versë në nënë. Për vetin. Pura stuat për ujt, e kolka në sikon. Ne, se për u s'ko gollë. Allah, e zgota pak, po. Jo, zgoderna. E shë Allah. Na do të rrim të ne të kjevë. Edhe një kojshi i mirë, i nërshum. Nja 3-4 ljep mira, vjedime një fort. Son kesh, pas kesh ta kosht mi ushtrua. Kosht ta përgjo, është e mirë mi ushtrua. Për bisjav kina qitë edhe me hongër. Edhe me hongër, po. Edhe del të një kushëri vetë i thotë, mas i kje dy kosht, apo maset një onë. Kjo është e që jo ngështë, thotë po vëlla, 200 marka. Po? Thotë co, 200 marka. Thotë po, 200 marka i blesu në gjera, e është trej lëndë. E që, e re knasë, thotë co, thotë që ty bënd të mora. A kësë me t'i zotit, në sabba, tonë reja ju kalë koshta. Ju ki kop ti, tha ma kolle mu, tha ta ka kollaj në. E ti në, s'ke me nuk është. S'ke me nuk është. E gojmë edhe i konë. Amin. E dhe i konë. Zotë i rujnë. Amin gjithë. Hajde për hajde, hajde për hajde. Oh,
ka shkujo le. Oh,
I kem do varë djemë shka pak në animojnë, e pej përmen, por e përmenëm kofën e, di diska kofën, diku shepin, diku shtepin, do kofën këshim papru musafirve, jo bjenë nërë, edhe musafir familjarë, do më thonë. Edhe vjen një nusë me i morë kofët. Vjen nusë a me i morë kofët, do ploku i shpis të halo se kipi. I më shkoj edhe një aty gërcomë, Me i thonë thasë mëjke, mësë me i thonë thasë mëjke për e morë, thati kur thakë pelsitin, kam të dhe, bo, apelpin, thotë apemar. Apemar. Kofën, po. A ju apelpin? Po, apelpin. Po se elpike të apelzonin, ata funin, ati, konë të lezer shumë ata. Këtë në herë konë qësatë dhe kofja, po. Se duëllëm për pak për ty në një habibi, Kur i pajke dikon havaleli, shehrit ka shone e ke podo, shkujnë, që kara në ujtë. Zotin në arrujtë. Tha i theke, Rehenald, e shko zonë, sa të duosh, i theke, bablok, japja sa të duosh, gatë, naltë dhe zonë, po më se dëmë të kërkan, se po vakia jetë si, o është në sahan. Se ka zgotë, më shumë, jetë në të vizet. Dë burra, një katër a pes, ka kthehen pe i pune, i birë një veni edhe hinë një dogoj. A i katër të burë, jo burë për një pak maj lëdhë, ta ka marin harës, a i zgatë dërën e mërë diskashtin qënë. Tak, ditën e mirë, dërë dogojgjia me i për cilë, po e jetësin këta, i thot ti, apo nërë është ves pak, Dhe pëse unë e thotë, nalë, se për më duke si njëfë shumë. Si për njëfë. Ta dhonë një selomë, të të e qënë, ja që plakur. The e taj, eshte i mrena ndëgoj, eshte i dore në zepë, e merë që a ka morë, eshte i në thotë paguje këto. E paguën, e si jepë të jetë, e t'jepë një trifë të lakarishat, mira. I lëmë, po në mira. Edhe këthehet dhe të dhe morë, që tash, hajde ma sfesh. Doku ma, s'pesh të më në kësajti. Më se arroz anote. E vezi këta shumë gjonë. Qa u banove, thëtë më duhe linë jafë shumë në gojtë. Po, më në këtë gjallat me. Edhe pa, hajtë jape. Ja, bëjke dhe. I ka e morë, me ka zhuë që o bu, bu mërë. E përra zhuëtën. Jo. Do. E për i livdojnë, apë për i përmenëm së të shumë. Loj, po që ta zdo mi harru. Shazutin. Shazutin, ja. E kem një prok të ajonë së fëtëzorë, dhe cilët në ndihmojnë në misionin tonë, respekt shumë falinderit, shumë për i tyne. O shkënasi për ka njëri një firmë, se ta shkënë nga kem mjaftë, nga kem nevoj për ma shumë, po ka pak me në ndihmojnë sa muhenë, edhe me i bostë të gjirime, dikush e tonë, atë shumë fërklorin sa si nuk heziton, 50-100 euro me najdhom, se po dohet rruga, po dohet dosene, o që ashtu? Njera ju rritë. E, njera ju rritë. E kemë i pari është Vita Market, pronor, mentor Sekiroca, zëra ushqimore në rrugën së këtë dërbeu, po dujeve. Mentor falënderit shumë, respekt shumë, njera të rritë për sponsorim. Se neve në respekton, po se besa dhe na, vi me shokëm e misë marë marës, se një në ki pa thunë për kitë kontën që shtyjnë. Po karosët. Karosën që shtyjnë mini marketa.
Ha, i thot shoqes vet. Po çik jo na kohë ti nonën, thot pse bre mos po bie ty, pse ti kur, thot ja ja. Kur të paguesh ti tash. Na zon çatë. Let let mi shuk shtu. 300 euro. Po ti tash me dier dier. Tash e di tash kam gjë. Po shoqësi si janë tona. Elhamdulillah. I ka qu Zoti, tona të mirat ka qu Zoti buk, që besa për koskun po, anë po djevë nuk ko, zdoj dhe të bandërë që se ko ka një lastik lidhën me buk të taftë. Po, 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 të në mundu dhe buk. Eronë bëll me po buken, po që është thore kjo ko, Zoti në rga. E është për mi, a mirë që ka qitë në vend kër është i... Dhe së është pak rënë kërë është e njeri bukën eftofte, po qa me bukën, a di dikuj i ka te prua. Gra në një formë apel e këtune sponsorve t'juj, edhe atyune që nuk ju sponsorizojnë, para pak dite e kam ledhu një artikull në se s'ju marrë kohë shumë në emision në juve, një plak është dalë me shitë vojë. Edhe tash shkon një zojë atë, me një kërtë mirë, gjepëtë madhë dhe i thotë sa vojët, thotë ka 15 centë, thotë mi dhash ka dhe pi marrë krejtë. Edhe kjo plaki ishtë lodhë, ishtë eshtë, meri krejt ka dhejtë, se s'kum shqitë sot kur gjë. Edhe i mera i paret, edhe e për cjela të farë zojnë kur shkona, e më një alamet lokali, edhe porosit një drejk, i bëhë drejka dykun ka 50 euro, kjo atë 40 euro, nuk e meri ale bakshish kamarierit. Do me thonën, ata duhet me morë një shembul që me sponsorizu, dikan që i promovon vlerat kontore, para një bakshishi, mos të mjënuën kamarierët, se banë dhe atyre mjadonë për shërbimin, mirë po jo me atë megalomanin që e të mshet dikush që unë e kam parë, i lakë 40 euro kamarierët, kështu që i shodha e ngujnë, ju vëmë jafton 20 euro një 15, sepse është një të një se vëllë. E falenderojmë me Liria Shëpjë Kybau në Podje, gjithë prej pronarve, Mohamed Kopala më duket, po, respekt shumë Mohamed, falenderit, respekt për që kjo e donë atë shumë folklorin, sa si thotë unë tjetër këpost, me sharkia e ngojë. Në vjenë mirë dhe njëve. Njëra e rritë. Restorant të zekë, hanë si bëfë, dosë ma hendëze, në ambjent mërenë shumë me tjashtu, në tash po kodorë, sa kanë atëzesa, apo ko, apo mërgështu i bënë për dikush, ka sa po shko pas uli, kur po shkojnë, apo po vinë, po këta i kanë bo venat, ku ka venin, po shkojnë, po knaqën. Në i rrugë të shkujmë të. A po, të vajzë, zhjotë i në mund. E kemi Agdesa Shupi qendër në Podjevë, pra numër një, është një qendër e cila është si kur këto marketët që i kishë ju këtu. Autolaker Profi të haki podvuricën penu, autoservisi elektro të në Zotin Peran, me staf profesionist i ka 10 punëtor, 10 familje i manë, një heret edhe e falendrojmë Hazi Shabonit i urojmë shëndetet mira, falënderit Hazi respekt shumë. Neuromedikën rengen, stomatologi, me 5-6 mjek profesionist i ka në podive, i ka dhe ta rengenat për krye, për menqizua sa në provokim. Rezonant. Po, po, me Bujar Hasanin, autoservisit e likun podive, servison të gjitha automjetet në podive, e kemi edhe furën sofra, është një syl osmonolaj, ka nisin e 50 bukë i atë falë. Ko këmë një besë? Por s'kam nërë. I ka aty, ku shkën 2, 3, 4, apo i lumeja për shpirët vetë. Zotë e shumë serios. E na i falenderuam këta, edhe ty i bënë po di qa, a i ngujmë edhe na i konë pashë. Së da, së da, së da. Ngujmë edhe na i konë për ajrë shola. Hajde u këzufshë. Oh,
oj Kosovare, Shqiptare ke qene, Shqiptare do t'jeshe, dimen edhe vere, o më zëno jeta, kri me përshëndetu, o me tun të jeta, dimen edhe vere, o më zëno jeta, kri me përshëndetu, o me tun të jeta. Me zemë të tërre, aske nuk e pote, moj lotin me të tërre. Dardane e vjetër, oj Kosovare, Shqiptare ke qene, Shqiptare do t'jeshe. Dimen e dhe vere, o moj sa të jeta, i me përshëndetur, o me tun të jeta. Dimen e dhe vere, o moj sa të jeta, i me përshëndetur, o me tun të jeta. Ka herë qënë kryet, asmi e shqiptarit, prap do të kërset pushka e atëm jashtarit. Dardane e vjetër, oj Kosovare, shqiptare ke qene, shqiptare do t'jeshe, dimen e dhe vere, o moj sa të jeta, ki me përshëndetur, o me tun të jeta. Dimen e dhe vere, o moj sa të jeta, ki me përshëndetur, o me tun të jeta, o me tun të jeta. Ke qënë nga dora, ku ta temi a sharit, o gjohet Kosova, na ke thome shipe, ju mohet për pace, sa e paja ziti, grinde pushne pace. Rotit bohet gjak, gjakut bohet gjak, një zotan e qije, Kanis me arë, jelë të kuteni, dhe kari bation, i dilkon u shifësin, gjeme dhe femion. Lotis bëhet gjak, gjakus bëhet gjak, një zotë në qije,
Po vazhdojmë edhe nja 2 mesele a 3, edhe këtu po e përfundojmë këtë emision të mrekulloshëm. Unë po thëmë mrekulloshëm se karë, që kemi zgjirime sonë të kam knatësin, se jem një odë një zotnije, jem një odë pa vese, me knatësina kanë prit, me knatësi kanë knue, zotja u shtofë në erën edhe bërëqetë. Amen, gjerë, edhe ju e bashkë. Shkurt njone e kishë pas një djarë të pahajrë. Të pahajrë dhe që aty në manej s'ko, ku shko është zotë ruje. Shola më lëme. Edhe një dit, ka shko në dykuj se ko kujtë shohën 3-4 sen e bojnë lëmë. E shë aty, ku shë e morin e shtinë kërë e qojnë svital, edhe i thëmë plokën tëtë pasha zotë, në shkojnë tëtë, ta kanë hongër që e djallin. Kanë djallin. Po që ha? Po për pasha zotë, shta shpedi që e pas të atë burë djallin. Oh. Nuk shë asë qatë se onë. Që ma që e pas ka në homë? E pas ka në burë që deri mandin asë ka u shko. Ka këzoj. Po që që po të tëmë. Një farzoje, ishë lë dha burë, erë në këshëm. A të njeri, dhe që mu më, dhe pasha zotë. Dhe të lupe e këti kërë shisë për vje kësë me të kalëzu, dhe të që pesë ashtë, si për na e në boshë dhe për na e haborin. Kësë shef, tha me shtin shërë, dhe të qëre. Mos ka për me re lupen, asë me i bërtit, dhe të ka petovën sa hartë e mile. Dhe ta ka që u zotë në boshë, edhe hanysh, haram se këtë. Ja, ju. Dhe të unë gjithë të zdi, dhe të po të mësaj. Dhe të mësej ka dolin, më pak, dhe të qëtja pak krune, se bua kia lakmën ma shumë se të borit. Ja nista gruja, po shkërët e njëri, po në zetë jatë. Qësë i me? Erre një ditaj kështia, dhe të mën ma bua Allah, se ta ki bu ljopa do të dame, shë dhe të jo, kur, mu se nalë. Gjënë në të. Aloj, dhorë bërë që. Këtu po e përfundojmë këtë emision të mrekullu shumë njëherit, e falimderit shumë. Falimderit shumë, zotëri Azem. Falimderit tyne, mesve shokve, vlaznive, nipave, këta shokë që kanë orë, në kanë dërrua dhe këtu. Une kam knasin kur jëmë mesin e njerëzve të cilët e shosë që me knasi e për cilin programin. Na nuk dim ma shumë, që ka s'dim, që knuem po, adi dikushtat pëses po. Na tregujmë do tregime rreso votrës, sofrës, lofe tutave, ka pak se besa si kuraj, ata dy shokë tha rrishin kursu, nalen, dam dumë, thë të shosit, diska bre rahat jesët,
Thot pasha, thot serat, thot s'ka thirë gruja kur telefon. Thot hueh, i bjen men, kur është i dorën zë, thot pasha, zotin e pas ta morë digitorin e televizorin. Se mja 50 herë pa kishtirë. Thot po e pas ta morë qovë gruën, se s'u në shë, këta vipat e Kosovë. Po, po, po. Zot i ruin, vallohi. Me këshyrë këta, si kur kërë këshyrë luftën Palestine, le shumë e vila. Ka ne këto emisione që organizoni ju, të janë emisione spontane, janë pa skenar, janë pa koreografi, janë thjesht emisione, ta manë që shpukurta live, po jo live në kuptimin me koreografi, se ta na i mos është live, kura e të dirigjon kime bon që tonë, kime bon që tonë, kjo është pa skenar, thjesht jemi të buë, si kur kemi bon neje të muqme në përroda, pa asë një organizim të veçantë, ti në zëti do është bërëqet i shollash të ashtë në thotë hani bukë. Bërëqet të dhja, këto e këna pozit shë apër e në gjizim. Këtu edhe po përfundojmë këtë emision, natën e mirë dhe mirë dhe gjofë shumë me një vallë të funit. Një vallë të mirë. Ajde, që mirë. A përëc për bëja hapër.